Dikush e bën një pyetje nga dashamirët tonë në mezhlis dhe tha: pse ju hoxhallarët na kishi rrejtur, na kishi gënjur deri tash? Dhe nuk na keni treguar që diçka nuk është e vërtet, dhe keni mshehur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është martuar me vajzë e cila ka qenë shumë e vogël dhe e mitur. Dhe se kjo pas ka qenë mshehur, dhe se hoxhallarët dhe dietarët pas kanë ditë ta shpjegojnë, e dikush tha që nuk e di a është teologja apo hoxhavica apo çka është që e kanë dëgjuar, dhe dikush që ka thelluar me një pozit apo me një vend ku nuk ka aftësi në ta për të shpjeguar. Dhe kjo është vëllezër që neve si musliman jemi të detyruar që aty ku nuk kemi logik dhe aty ku nuk na rrok logjika jon, që na të drejtohemi dhe të i pyetemi ata të cilët din dhe zotët e dijes dhe ata të cilët e përcollën këtë dije deri te na, që na ata të i pyesmi dhe ata të na shpjegojnë. Dhe sepse deri tash nuk pas ka shpjeguar kush dhe nuk ka lejmëruar të vërtetën, edhe se e pas kanë fshehur të vërtetën se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u pas ka martuar, pra është për qëllim për Aishën radhiyallahu anha, për vitet e saj kur është martuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe se tha kjo nuk është e vërtetë. Pse? Se e ka demantuar dikush. Dhe këtu duke marrë dituri jo për nën vlerësim, por për çështje e cila është shumë madhore, që nuk pas ka pas hoxhallar dhe dietar për të marrë mësim, po duke marrë nga një teologe shumë që ka e njohur, duke u zhytur me jo mprehtësi, dhe ndoshta jo shumë saktësi, me një fush e cila nuk kije aftësi, e kjo është me dë vërtet, është o vlezërat me rushme, që të futesh me një çështje, që nuk ke për to një huri, edhe ta mohojsh pastaj ato, edhe të shthuajsh se nuk është e vërtet dhe nuk ekziston, apo në to ka keq kuptime, apo dikush prej hamendjes vete ka bërë që 1500 vite nuk pas ka pas dietar të cilët kanë shpjeguar, e pas gjithë këtyre viteve dikush pas ka arritur që të i gjenë këto gabime dhe të na tregon cila është më adekuatja e këtyre, se na nuk pas kemi ditur çka të ndëgjojmë dhe çka të pasojmë, apo dhe kur lexojmë nuk kemi ditë të kuptojmë, edhe duke i dhënë logjikës përparësi para teksteve qen ato të Kur'anit apo të Sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kjo është shumë rrezikshmëri, o vëllezër. Dhe më përket pra jemi të detyruar që na të i përgjigjemi teksteve kënd të Kur'anit apo të Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë ardhur, e veçanërisht në disa transmitim, të cilët janë të pastra transmitimet e tyre si loti, duke thonë se në ato transmitime e gjejmë në Buharia transmitim, po ky transmitim nuk është i vërtetë, ki duhet mohuar. Dhe e gjejmë ki transmitim në Sahih Muslim, në dy libra të cilët dietarët e umetit janë të bashkuar për saktësinë e tyre, dhe sidomos o vëllezër, kur në librin e Sahih Buhariut edhe Sahih Muslimit vjen një hadith që të dy e kanë sjellur dhe ato të bashkohen në një hadith, kjo është shkalla më e lartë e saktësisë së atij hadithi. Dhe të thuhet se muslimanët e pas kanë marrë Imam Buhariun, në fund Buhariu si njeri e qillon dhe gabon, kjo është gabimtar, dhe ima muslimi e kështu më radhë, duke menduar se muslimanët dhe gjithë këto dietar Imam Buhariun e cek kanë si një njeri, dhe se tha e kanë bërë njerëzit Imam Buhariun si një idhu. Allahu na ruaj. As një herë të dietarët dhe të muslimanët burri i shquar që Allahu xhele xhelaluhu ja dha kët dakord dhe ja dha kët sukses atij, që libri i tij të jetë libri më i sakt pas librit të ti, pra nuk ja jep Allahu xhele xhelaluhu dikuj i cili nuk është pra ashtu sikur që Allahu xhele xhelaluhu ka dëshiruar. Dhe me këto nuk domi të thojmë se ai nuk gabon dhe se nuk është gabimtar dhe se është i pagabushëm asnjëherë. Por folet o vëllezër
për librën e Imam Buhariut. Kur thomi Buhariu transmeton, është për qëllim të hoxhallarët, të dietarët, se Imam Buhariu si njeri, Muhammed ibn Ismaili, e transmeton në librën e ti, në Sahihul Buhari. A e transmeton këtë hadithe në Buhari, por në librën e ti. Edhe Imam Muslimi, a i si njeri, jo a i flet nga mendja vetë, dhe jo a i ep mendimin e ti, edhe se si ti i kondet ati dhe si ja ka mor mendja ati, e i ka vendos dhe ka thonë se që kështu ka ndodh, e kështu më rodhë, as njëherë. Po kjo është që të bindemi na mirë, dhe duke ditur se këto dy burra, të cilët Allahu Xhelel Xhelaluhu i ka nderuar, dhe librën të cilën Imam Buhariu e ka shkruar, janë të dakordimit dhe të bashkimit të gjithë dietarët e ummetit. E pastaj o vëllezër, që të vjen pra kjo dhe të thot dikush, se ky hadith që transmetohet të Imam Buhariu, ajo është njeri, dhe e qëllon dhe gabon dhe këto hadithet duhet të i qesmi na dhe të i paraqesmi para logikës tonë. E pranon logika? Mirë. Se pranon logika, i mshëm shkelëm hadithit të Imam Buhariut. Gjithherë nëse kanë bërë polemik dietarët, kanë bërë që sa është ma e sakt e kështu me radhë, po s'ka dietarë që ka ardhë dhe ka thonë se këto hadithet janë të rrejshme nësa i Buhari dhe Muslim. E mas 1400 viteve, 500 viteve, të vjen dikush dhe të i lajmëron umetin me atë mprehtësi, ashtë të lorë, se nuk di kanë me gjithë në të Imam Buhariu libra. Sikur se, libri Imam Buhariut, e pas ka shkruar në kohën e vetë, dhe e pas ka mshehur, që gjithë dietarët e umetit e derit e na, nuk e pas kanë po këtë libër, e tash në ka dalë dhe në habitemi se qka pas ka në to. Kjo është qesharake dhe është për të qeshur, vëlezër, që gjitha ta dietarë që Imam Buhariu kura e shkruan librën e ti, edhe gjithë dietarët të umetit të cilët Allahu Xhelaluhu i kanë nderuar dhe na kanë sjellur këtë detyri, ata ta lexojnë këtë libër dhe ta përcjellin deri te na, edhe të jenë në dakord, edhe të gjithë ta pranojnë këtë libër të Imam Buhariut dhe të Imam Muslimit. Me hadithet të vëlezër që mos të zgasmi në këto, mirë po e kam qëllimin që për ta muhuar këtë pjesë, e cila është shumë e rëndësishme, që na të dim mirë, cila është hadithi për të cilën flitet në to, e cila është një fjalë që e transmeton. Me disa transmetime që Imam Buhariu këtë hadith nuk e transmeton vetë, o vëlezër. Për martesën e Aishës radiallahu anha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe na e pohojmë dhe e besojmë ato të cilët transmetuesit e pastër të sinqert besnika e kanë përcjellur dhe ne kanë lajmëruar për atë ngjarje dhe për atë fjalë që e ka thonë Aisha radhiyallahu anha. Dhe se kjo qenë ka vetëm fjalë e Aishës radhiyallahu anha, e Aisha radhiyallahu anha ka qenë aq e marrë, edhe se ka ditë veten e saj se çka duhet me transmetuar dhe çka me treguar. Edhe u pas ka habitur që ta tregon vitet e saj se kur është martuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dëgjoni pra hadithin e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi, edhe shumë gjithë librat e hadithit si Ebu Davudi, Nesaiu, Ibn Majah, Tirmidhiu, Imam Ahmed e kështu me radhë. Që e transmeton nga Hisham Ibn Urwa, Urwa Ibn Abi Zubair. Hishami nga baba i ti, Urwat ibn Zubejr. Urwat ibn Zubejri ishte djali i Zubejr ibn Awamit radiallahu anhu, që e kishte teze Aishën radiallahu anha. Për arsye se motra e Aishës radiallahu anha, Esmaja, ishte e martuar me Zubejr ibn Awamin radiallahu anhu. Dhe se ky Urwe e pyet dhe na transmeton saktësin për të cilën e tha Aishë radiallahu anha kështu: Zawajani an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ana bintu sitti sinin. Më ka martuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo më ka fejuar, ka lidhur kurorën, tha me mua atëherë kur i kam patur 6 vite. Dhe pastaj tha kur shkuam në Medinë, pas një kohe të shkurt pra hadithi që vazhdon duke treguar se si ka ndonë me Aishën radhiyallahu anha që të hynë dhondër dhe të mërë në shtëpinë e vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aishën, dhe tha wa ana bintu thamane thaman wa ana bintu
tis asinin. Edhe të futet të ketë për grua pra pejgamberi selam dhe une duke qenë 9 vite. E pro këto fjalë të cilët u transmetuan Buhari dhe Muslim dhe në gjitha transmetimet. Një ashtu tha wa makatha indehu dhe qëndroi Aisha radiallahu anha te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra gjatë martesës së saj me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam 9 vite. Dhe një ashtu te Sahih Muslimi tha wa mata anha an-nabiy sallallahu alajhi wasallam wa hiya bintu 18. Dhe vdiq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe Aisha radiallahu anha duke i patur 18 vite. Pra me këtë jetë të shkurtë, me këto transmetime të cilët transmetohet, kjo është fjalë e Aishës radhiyallahu anha. Nuk e transmeton vetëm Imam Buhariu këto. Po Imam Buhariu e merr nga më shumë se 5 hoxhallar të vet që e transmeton këtë hadith. Dhe Imam Muslimi me një numër të hoxhallarëve të vet, dietar po folmi të mëdhenj të cilët e transmetojnë këtë hadith. Dhe pastaj Ebu Davudi edhe Tirmidhiu, e Imam Mahmedi e kështu me radhë vlezër, një numër i madh i transmetuesve dhe burrave të librave të hadithit, që na transmetojnë këtë hadith, i cilë është fjalë e Aishës radhiyallahu anha, pohim, që Aisha radhiyallahu anha e pohon për veten e saj. Edhe pastaj normal që ato të cilët nuk besuan, dikush ndoshta na duke pas mendimin e mirë se ka dashur me mbrojtur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që mos me folur keq dhe duke menduar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u paska martuar me një vajzë të mitur e cila është domethën shumë e re edhe të jetë domethën e vogël shumë edhe kjo si keq përdorim. Allahu na ruaj. Asesi nuk është kështu. Për arsye se duke munduar ndoshta me qëllimin e mirë që ta mbron pejgamberin sallallahu alajhi wasallam i e zhytur me një det aty ku nuk dinot. Edhe ajo është shumë e vështirë o vlezër që të jesh larkë mprehtësis. Për arsye se plus një argument që çka e domanton këto, se në hadithin të pranoj Imam Buhariun pas ka dhe një hadith që vjen në kundërshtim. E cili hadith që e ka në kundërshtim çka vjen? Hadithin një ashtu pro që e transmeton Imam Buhariu edhe të tjerët. Imam Buhariu kështu e transmeton njën nga Hisham ibn Urwat ibn Zubair anhu se tha Aisha radiallahu anha, une nuk mbaj mend që prindërit e mi të adhurojnë apo të kenë fe tjetër jashtë fes islamë. Pra linda Aisha radiallahu anha e ri edhe nuk mbaj mend prindërit e saj vetëm sa ata të jenë në islam. E në këtë hadith pra vjen që Aisha radiallahu anha tha kështu. Tha dhe pastaj nga torturat që i kishin muslimanët dhe dëshirojnë që muslimanët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju jep pra leje që të dalin nga Mekja të shkojnë në Habeshe, në Abesini, që ato të migrojnë nga zullumi dhe padërsia që ju bërët. Dhe kjo thot ka qenë, dhe më thonë nga viti i 5, afër pra nga viti i 5 i ardhjes e islamit. Kur i erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pejgamber lloku, tha nga viti mas pas saj, nga viti i 5 që të urdhnohen që të bëjnë hijret për në Habeshe, në Abesini. Edhe tha Ebu Bekri radhiyallahu anhu, del dhe ai që të migron. E këtu qenë ka kundërshtimi i hadithit dhe kënë Buhari me hadithin dhe me thonë të ashet fjallës të ka thonë se jam martuar me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo kurorën kur i ka pas 6 vite. Edhe se është martuar pra me të kur i ka pas 9 vite. O vlezër, ku është këtu pra kundërshtimi hadithit me hadith? Pra të njeriu i cili pretendon pra që din dituri e veçanërisht për të kundërshtuar edhe për të thonë se ka kundërshtime në mes dy haditheve, duhesh të jesh në këtë shtresë dhe në këtë tokë dhe në këtë orë, për ta kuptuar ato, se ka në to dhe me thënë kundërshtime. Asë njëherë, pra të thajbë në Huzejme, rahimullah, kush pretendon se ka kundërshtime mes dy haditheve, tha let vjen une ja bashkoj, dhe ja shpjegoj, sa to ishin djetarët, të cilët e kuptonin shumë mirë, shtresën
e transmitimit të haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se sa saktësi duhet. E më përat për këtë hadith, pra duke u argumentuar se këy vikan kundërshtim, se nëse Aisha radhiyallahu anha pas kalind, e re, pra ku thuhet afër 4 ose 5 ose 6 vite, domethënë që kalind mas ardhjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pejgamberllokut që i ka ardhur, atëherë domethënë kjo kështu ka qenë në Habeshe, udhëtimi që kanë bërë migrim pas 5 viteve ardhje. Dhe Ebu Bekir radhiyallahu anhu del për të shkuar në migrim, por në Habeshe drejtohet për të shkuar dhe del Ibn Dagine, i cili e shef që është drejtuar për të bërë migrim. Dhe ai e merr në mbrojtjen e tij. Dhe kështu pra se ka ndodhur kjo kur ka argument në këtë hadith, nuk ka argument se Ebu Bekir radhiyallahu anhu ka dalë që këtë vitin e fillim. Po argumentet më të përafërta për të ardhë në kundërshtim, duhet të imledhish të gjitha argumentet edhe të i shiqojsh ato mirë dhe të i lëhullumtojsh ato në Kur'an dhe në Sunet mirë për me ardhër me një dispozit të prim. Dhe kjo është të çdo libër, të çdo hor, të çdo dietar, nëse ndëgjoni ka ardhër me një gjykim apo me një gjykim të prerë, me një dispozit të prerë, deri sa i ka hullumtuar të gjitha argumentet mirë dhe ka sjellur pastaj dhe me thonë gjykimin. Ajo vetëm me shikuar edhe mos me kuptuar dhe me gjykuar. Se kjo është rrejn, kjo është gënjeshtër, s'ka ndodh ashtu, po ka ndodh kështu, e me afut lapsin edhe me bë llogari pastaj. Ka vdek prej këtu, kjo ka qenë më e madhe, koç minus, koç herë plus, del Aisha radhiyallahu anha si e si që ta qesin 25 vite u ka martuar, se kjo të tjetrat kanë arrejn, kanë agënjeshtër dhe s'është e vërtit. Pra nuk ka argument që Hijret kur boni Ebu Bekir radhiyallahu anhu, kur migroj për në Habeshe se kënë këtë vit. Po kjo ke para se të del hijreti për Medine. Ende nuk ishte ndërprer hijreti dhe migrimi për në Habeshe. Pra Ebu Bekir radhiyallahu anhu del afër me argument për djetin hadith, që vjen në fund pra, që Ebu Bekir radhiyallahu anhu, kur vjen lajmi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ti i thetë Ebu Bekir radhiyallahu anhu ka dalë se kam pa në ondër, që ju ipet për një vend pra me hurma për në Medine që të migrojnë, kjo e ngren pra mbrojtjen nga Ibn Dagine. Dhe kjo ke shumë afër hijretit. Pra këtu nuk ka dhe me thonë kundërshtime për ata të cilët janë zotët e mendjes dhe ata të cilët janë dietar dhe i kuptojnë këto transmitime mirë. Dhe pra që të thuhet të vlezër një ashtu, duke u argumentuar pra se nëse thuhet me këtë transmitim, fajsohet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kjo nuk është e vërtet, asesi, nëse logjika jonë nuk e pranon një çështje. Në kohën tonë, në këtë zaman të cilën na jetojmë, kjo nuk nënkupton se të gjithë na duhet të i balancojmë tash me logjikën tonë dhe me kohën tonë, të njerëzimit tonë, me i balancuar dhe gjithë me i matur me atë njësin matëse të gjithë njerëzit të cilët kanë ardhë para nesh. Dhe kjo nuk është logjike, e as është urtësi që ti të gjithë njerëzit me thonë se tash me krahasu vërtetësin e një veprës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e pohon Aisha radhiyallahu anha, ti me krahasu me vajzën tonë dhe me thonë se tash vajza ime i ka 9 vjet, a thuhet kjo tash është e përgatitur për martesë? A është kjo logjike që ti të i klasifikosh çështjet e njerëzimit para me këto? Kur në jo shumë largë, po dhe të jo muslimanët të cilët kanë qenë, me shumë historia, nëse dëshironi ju, vetë hulumtoni dhe gjeni, që në vitin 1889, nëse zgaboj, ka qenë që në Kaliforni, në Amerikë, kanë pas ligjin e tyre që për martesë kanë pas drejta që 9 apo 10 vite. Pastaj mbas një kohë të madhe, ato pra e kanë dhonë një ligj tjetër që guxojnë që të martohen 12 vjet e deri dhe më thëmë me një korë 1913, dikundi e kanë bo ligjin për që kanë drejta më martu dhe më thëmë 18 vite. Pro pse kështu duke shkuar dhe duke ndryshuar njerëzimi? Një ashtu në Britani, dhe më thëmë para 100 vite dhe kështu me radhë në histori, argumentojnë dhe të regojnë se ligji kanë pas ato të shtetit të tyre, të gjithë ka qenë njohur që martesën e kanë pas të lejuar që 9-10 deri 11 vite. E për deri sa të gjithë këto ka qenë normale një çështje. E që ka ta mërmendje për të vendet e nxehta, të cilët Imam Tirmidhiu, Rahimullah na tregon se Aisha vetë radhiyallahu anha ka thonë që gruaja një vajzë e re nëse i mbush 9 vite ajo është më grua.
Se se koha ka qene til që është plotësuar në vajzërin e saj vajza atëherë dhe me thonë kur i kam bënë 9 vite. Për atë ka qenë normale. Kjo vepër edhe nuk ka qenë e çuditshme edhe të mushrikët e Mekës. E çka ta mërmendja? Që gjithë ato armiq të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, që kanë qenë, që janë mundu vazhdimisht që ta fyjnë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem në çdo mënyrë, e ta kishin qenë që kjo që s'kishte qenë normale, te koha e arabëve dhe e gjahiljetit dhe ignorancës që ka qenë shumë normale, me u martu dikush më i vjetër me një vajzë më të re, kjo ka qenë shumë normale, për arsye se kanë qenë të plotësuara në vajzërinë e tyre. Dhe këto asë njëri asë nga mushrikat, asë nga krishterët, asë nga jahudit, në asë në kohë nuk e gjejmë dikundi që ata ta mohojnë dhe ta fajsojnë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem për këtë vepër. Se ka qenë shumë normale. E tash ti me ardhë mas 1400 viteve, që këto adet, apo këtë zakon e cila, te na nuk është zakon edhe nuk është normale, për arsye se ka ndryshuar me kalimin e kohës shumë, mas 1400 apo 500 viteve, që ti këtë adet të cilën ka qenë para 1400 viteve normale të njerëzve që Allahu ashtu e ka bërë, të jenë ti thuesh që e vajza ime kaq. Si ta mërmendje, so është e vërtej. Qëka du të me bo me logik? Me e muhu komplet. Nëse japë mi përparsi logikës, a kurse tekstet janë shumë logike, edhe transmitimet janë shumë të pastra si kur dielli, të cilët nuk mohohen asesi o vlezër, e sidomos kur janë pra në transmitimin e Imam Buhariu dhe Muslimit, që na nuk e adhurojmë Imam Buhariu dhe Muslimit. As librën e ti nuk e adhurojmë të Imam Buhariu dhe Muslimit. Por na nga ai marim mësimin e fes, të cilët janë gjithë burrat, të cilët janë në dakord për këto. Dhe kështu pra, vazhdojnë gjitham si argumente duke u argumentuar dhe me një argument tjetër, duke thonë se nuk vjen një përpushmëri. Vitet e Aishës radhiyallahu anha, për arsye se thot ka orë një hadith që Aishë radhiyallahu anha ka qenë e fejuar me një mushrik para se të fejohet dhe të martohet me pejgamberin sallallahu alejhi vesellem. Dhe se kjo vika në kundërshtim. Mirë po, me këtë hadith, o vlezën, dhe gjënja mirë. Dhe se këtë hadith transmetohet në disa, dhe me thonë, libra, si Ibn Sadi, në tabakatet e ti të cilën e bjen, kjo si transmetim një herit, ka fjalë shumë të dietarët, se sa është e sakt. Fejesa e Aishës radhiyallahu anha, me njërën nga mushrikët e Mekës që ka qenë djali i Mutaim ibn Adiyyah, Jubair ibn Mutaim. Mirë po ka ardhë, po ashtu në këtë hadith, që e transmiton dhe gjëni mirë. Imam Mahmedin Musnedin e tij, e transmiton këtë hadith, me të cilën me këtë ngjarje dëshirojnë që ta bëjnë se Aisha radhiyallahu anha nuk ka qenë kështu me radhë, duke i bërë ato barazime dhe ata plusat dhe ata minusat me logjikë. Por e fshin apo nuk e tregojnë transmitimin me të njëjtin hadith që ka ardhur. Që kjo është argument o vëllezër për saktësinë e kësaj fjale të Aishës radhiyallahu anha. Se nëse e marr me hadithin komplet, te Imam Ahmedi kështu, transmeton Imam Ahmedin Musnedin e tij. Dhe tha kush dëshiron mundet ta çel ta hap ato. Na ka treguar neve Ebu Seleme dhe Yahya të dy thanë se nga Hisham ibn Urwa se Aisha radiallahu anha para se të martohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur vdiq Hatijja radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u vlezër një grua e cila kishte emnin Khawla binti Hakim, ishte gruaja bashkëshortja e Uthman ibn Medhunit radiallahu anhu. Uthman ibn Medhunit radiallahu anhu ishte vllai nga qumshti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur vdiq Hatijja radiallahu anha, shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha ja Rasulullah, nuk martohesh? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me kanë. Tha, nëse dëshiron të vej apo dëshiron beqare? Tha, cilën? Tha, beqara është Aishja radhiyallahu anha, vajza e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Edhe e vej, tha, është për Saude. Saude binti Zam'a. Nona e muslimanve Saude.
Edhe pastaj pra kështu për aqet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e çon haulen që të shkonte Ebu Bekri radhiyallahu anhu dhe të hynte shtëpia e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu edhe te nona e Aishës Ummu Rumen. Monja men që të edhe si musliman gjithherë mo nuk kemi asnjëherë problem. Sado që dikush të manipulon e të sjell kundra argumente të tilla, por derisa me këto argumente qartësohen shumë sende dhe na bindemi dhe shpejt përgjigjemi në këto çështje. E veçanërisht kur janë shumë të sakta të transmetuar. Dhe kjo vëllezër duke shkuar pra te transmetimi i Imam Ahmedit, duke shkuar në anën që e ka bo Hasan disa prej dietarëve, këtë transmetim. Dhe se kur i thotë Ebu Bekri të shtëpia, kur e përmend për Aishën radhiyallahu anha, Ebu Bekri radhiyallahu anhu tha: "A thua e bën që ta martoj vajzën time me vllavin tem se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka llogaritur si vllat vetin?" E kur pyetet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha: "Nuk është problem se ti je vëlla jem në fe." E kështu me radhë që Allahu xhelaluhu e urdhënon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për këtë çështje vëllezër. Po tha të shikoj vetëm pak se kam dhënë fjalë, tha Ebu Bekri radhiyallahu anhu, Mut'im ibn Adiyyut për djalin e vet. Ka qenë zakon shumë i thjeshtë që vajzat e reja të i martojnë ende dhe me thënë pa arritur dhe me thënë moshën e pjekuris shumë që të i japin, të i fejojnë. Kjo ka qenë shumë normale, vëllezër. Kjo nuk është vetëm fjale Aishës me këtë hadith që demantojnë dhe dëshirojnë që ta demantojnë këtë saktësinë fjales Aishës. Kjo është fjala e Khawle binti Hakimit, grua së me Othman ibn Medhunit radhiyallahu, që kjo vetë e transmeton kështu dhe tha. Pastaj kur shkon Ebu Bekri radhiyallahu anhu që ka dhënë fjalë Mut'im ibn Adiyyut. Kto me çka kitë demantojnë Mut'im ibn Adi, pra për djalin e vet Jubair ibn Mut'im, e keni dëgjuar shumë, ky thot ishte mushrik. E nëse kishte qenë e vërtet, thot si ja dha pejgamberi si ja dha Ebu Bekri radhiyallahu anhu Jubair ibn Mut'im si e fejon me njonin i cili është mushrik, nëse thoni se Aisha radhiyallahu anha ka lindur në Islam dhe babën, prindërit dhe nonën i ka pasur në Islam dhe kjo nuk mban mend vetëm se në Islam. Atëherë pra si kuptohet? Se kjo ka qenë në mushrik, si mund Ebu Bekri t'ja e vajzën ta fejon me atë i cili ka qenë në jo musliman? E kur shkojnë Ebu Bekri radhiyallahu anhu pra vetëm vazhdimi që të i thotë Mut'im ibn Adiyyut. Por djalin e vet, nona e Jubairit aty prezent thotë: "Çka mendon me ti ndoshta me këtë vajzën që është musliman? Mundet që të na bëjë djalin tonë musliman?" E pak të një problem. Ebu Bekri radhiyallahu anhu shikon Mut'imin, tha: "Është e vërtet kjo që ka thonë?" A dhe ti ekipi i tij tha: "Çi kështu është duke thonë edhe kjo." Dhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu për arsye se pat në premtim që mos ta thaj premtim. Dhe kthen. Dhe pastaj i thot Khawles edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të vjen pra për ta fejuar Aishën radhiyallahu anha me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E këtu o vëllezër, argumenti apo kundër argumentin për të cilën tha se si mundet t'ja jep mushrikut kur këto ka qenë musliman. Kemi shumë argumente në Kur'an dhe në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që me pas pak logjik edhe me pas pak nuhatje ndihmërim fetare, atëherë kupton se kur është ndaluar martesa me jo musliman, kur e ka ndaluar Allahu dhe rëgjera që kur ka anën e vajzave që të martohen me jo musliman. Allahu dhe rëgjera në husur më të hinë dhe la hum në hillu lehum wa la hum në hillu në lehum. Kur e dhëtë ajetë? Kur abdo kënë pas sulhur Hudejbi, pas hijretit me 6 vite, e më shumë vjen ajeti dispozit Allahu urdhën që thotë se as ata nuk janë halal mushrikit për ju as ju për ato. Kurse para kësaj ishte e lejuar dhe nuk ishte ndales se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam vajzën e tij e patmartuar me Ebulasin. Dhe ai nuk ishte musliman, ju e keni dëgjuar shumë mirë apo e keni ndëgjuar apo e keni lexuar dhe e dini mirë që Ebulasi ka qenë burri i cili ka qenë i vajzës për jamësëm Zejnebes, po s'ka qenë musliman. Në luftën e Bedrit, ky kur zihet robë. Ky zihet robë dhe pastaj dhe me thonë, kjo është ngjarje e madhe, o vëllezër që mos vazhdojmë këtu, po inshallah e shpjegom dhe njëherë tjetër, po e kam qëllimin që për ta përfunduar këto, vjen
në fundin e këti hadithit e Imam Ahmedi, që nuk e tregojnë, e cina e pohon haule vetë në fund dhe tha, me të njëjtin hadith që thanë se si e ka dhuruar e kështu me rad, vjen fjala në fund dhe tha, fezau wajha iya, dhe tha Abu Bekri radhiyallahu e martoj Aishën radhiyallahu anha me ta, wa hiya bintu sitt sinin. E fejon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke qenë 6 vite. A ke fjala Aishës? Jo, pra është fjala e haules. Edhe shumë të tjerë pra, që ka qenë shumë normale të sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të i martojnë vajzat e vogla dhe të cilët kanë qenë domethënë të i fejojnë e pastaj me vitet kur ato kanë arritur pjekurinë e tyre o vëzër që të martohen dhe kjo ka qenë me Islam se argumenti është 106 vite, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam priti kur ajo të vënë në pjekurinë dhe plotësimin e vajzërisë së saj, pastaj ajo domethënë të jetë grua dhe të bëhet grua non e muslimanëve e kështu me radhë. Pro këto janë të gjitha, pro nëse i të bojmë argumentet të cilat të vlezër neve na duhen, që na i bojmë selam atyre të cilat zhyten në fushën që nuk kanë aftësi, të kenë kujdes dhe mos të mohojnë argumentet e qarta të cilat janë si loti, me transmitime të shumta të cilat na me këto pro e kemi din dhe e kemi fe dhe kështu e besojmë, edhe me këto shpresojmë të dalim të Allahu Gjellë Gjellë Anuhu. Dhe nuk ka demantime e duke bo logaria me ka gjvite dhe kështu me radhë, kur vjen tekstet e vërteta, sile ka ta silish dele vërteta, ashtu si kur që është e transmituar qartë, pra lusim Allahu Gjellë Gjellë që të nabën nga ata të cilët. E ndëgjim hakun dhe drejtën dhe të vërtetën, dhe thiren e të Allahu dhe të dërguarit të ti, edhe i shpejt përgjigjemi asaj, për arsye se në to është jetë mirësia jonë, është lumturia jonë në këtë botë dhe në botën tjetër. Vazhdojmë inshallah në dersin e ardhshëm, nëse Allahu Xhela Xhelaluhu në ka caktuar takim. Allahu ju nderoft, Allahu ju shpërbleft, më bëni Allah për zgjatjen pak që e zgjatëm në këtë pikë. Allahu ju shpërbleft për këtë durim. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. تنهد يا صاحي كي تستريح وابوس الله.